nisim këtë pjesë të dytë emisionit duke ngritur një dolli, gëzuar një herë, mirë se na erdhe, se është periudhë festash, lejohet të festojmë. Këndshëm me të rriturish, shikon Meri tani. Meri. Mersi, e vogël e shpis. Jo, bëf të mirë, po. Në fakt, Meri, kemi hasë se mos duja për shmakinës pas taj edhe. Unë? Në të ordemi në kohë. Arsyeja në fakt që bëm gëzuar është sepse kemi të ftuar në tavolinën tonë dhe ti Meri në mbrite pakës me vones, po nuk e di, kam përshtimin se ti alkoli nuk e pia, po e pia. Ja. Prandaj edhe nuk të bëm diçka. Kështu që ky është e gjithë me rakun. Nuk ja kam zili, thjesht ngjyrat. Gjyrat të pëlqyen. Por Joan Kosa është i ftuar jon sot në emisionin ditë pas dite. Përshëndetje, mirë se erdhe. Joani është barist, është një djalë shumë i talentuar në fakt, i cili ka vendosur që të gjithë njohuritë e tij si barmen, pra si krijues, të themi, i kokteileve, ta vinë në dispozicion edhe të atyre të që janë pjesë tradicionale dhe tipike shqiptare. Pra ishtë përpjekur që kokteile që ne ka servirur në sot këtu në tavolinën tonë, t'i realizoj edhe me produkte 100% shqiptare, të cilat në fakt jemi mësuar t'i pim shketu zakonisht në jetët tona, por mund të ndërtohen dhe mund të kthehen në art dhe të zbukurojnë ditët tona të festave. Sigurisht, ne në përgjithësi i shohim diku në për Pinterest, në për se si mund të krijojmë koktejle, në për Instagram, në për përpiqemi të hulumtojmë për të bërë diçka sa më kreative. Sot Joani është këtu për të na treguar se si arrin dhe se si është përpjekur që 100% produkte shqiptare t'i bëj pjesë të kokteileve kaq të bukura dhe kaq të dashuruara, të dashura, po themi për gjithë ata që duan të festojnë dhe të shijojnë në këto ditë festash. Mirë se na erdhi një herë. Ke patur shumë punë këto kohë? Po, është një periudhë shumë e ngarkuar, domethënë gjithë i kemi ato momente festive të fund vitit dhe duam të mblidhemi sa më shpesh me familjen, të afërmit dhe shoqërinë gjithashtu dhe duam të festojmë këto momente, të kalojmë sa më shumë kohë bashkë dhe gjithmonë rezervimet kanë qenë të shumta. Gjithë lokalet kanë pasur rezervime, tavolina të mëdha, i shohim me më shumë se 20 persona. Festojmë pra të gjitha kompanitë, njerëzit, familjet. Të qëndrojmë së bashku. Jemi njerëz që i duam festat në shqiptare, të shijojmë ato. Si ti vetë do të doja të dija, si ke vendosur dhe si vendose që të merresh me pjesën e barit? Si do është një art më vete të punosh në bar, të krijosh koktele dhe të dish shijet e njerëzve dhe të frymëzohesh gjithmonë për të cilë gjëra të reja? Atëherë, pjesa e barit lindi si një pasion për mua. Unë studioj mjekësi e përgjithshme, jam viti i 5 për studimin. E shikon Meri, dhe... ja, shikon si u habit Meri. Dhe pjesa e barit lindi si një pasion dhe unë gjithmonë lexoj, studioj dhe vazhdoj modifikoj recetat e kokteileve për nxjerr pije dhe produkte të cilat janë autentike nga unë dhe dua të formoj koktejle me këto pije. Bravo. Sa kohë ke? Mund të kem rreth 3-4 vite. Që merresh me kokteile në shkollën e mjekësisë, ti mendove që të bësh paralel edhe një profesion, me që nuk ke shumë nevoja t'i përfesuar, dhe më thonë dekor. Jo, ishte një pasion dhe unë mundohem të gjedhe kohën dhe si për pasionin tim, ashtu edhe për shkollën e cila është prioritet. Pra e shikon më shumë dhe biologjikisht këtë pjesë, i bënde këto ndarjet kimike? Sigurisht, do bëj një shpjegim për gjitha koktejlet edhe do e kuptoj që egziston një lidhje mes mjekësis dhe gjdo gjëje që egziston, do i shpjegoj gjitha. Mirë, ne në tavolinën tonë kemi 4 lloje koktejlesh dhe ti na ke sjellë ca shishka këtu si kur ato. Dhe pyesim ne, se çfarë ka këtu. Sigurisht e janë krijime të vetë Joanit. Ku frymëzohesh zakonisht për koktejlet, Joan? E gjitha është një fantazi, më pas edhe biseda që bëjmë me njëri tjetrin, miqtë e mi, bartenderat e tjerë që unë njoh, bëjmë komunikime, gjithmonë është një fantazi si mund të lidhë shijet me njëra tjetrin, ne provojmë dhe e shohim që del diçka e kombinueshme me njëra tjetrin dhe ne realizojmë si një koktejl, një pije të veçantë, gjithashtu edhe recetat cilat janë receta klasike, recetat e cilat mund të bësh një modifikim të vogël, ti mund të krijosh një koktejl të ri me të. Interesante. Në fakt, si është raporti shqiptarëve me pijet? Pinë shumë? Ja. Në përgjithësi shqiptarët pinë dhe janë pijedashët. Ata kanë dëshirë të provojnë, por edukimi i popullsisë tonë dhe i trimëve tanë është pak i vogël. Dhe gjithmonë mundohem që t'ju sugjeroj pijet të reja, t'ju sugjeroj të provojnë edhe t'i shijojnë mbi të gjitha. Jo thjesht arsyeja e pijes për të ardhur në qef, po duhet jetë një kulturë në vete i cila duhet shijuar sa më shumë.
Në fakt, ne duhet kemi parasysh, jemi në periudhë festash, megjithatë duhet ta themi këtu tani publikisht që ju duhet jeni shumë të kujdesshëm në momentet që konsumoni alkool, sigurisht duhet jeni mbi 18 vjeç, është shumë e rëndësishme kjo gjë, dhe është e rëndësishme të kuptojmë që mund të ketë edhe koktejle analkolike sa të duash për të shijuar bukur këtë festë pa patur asnjë moment frikën e asaj që duhet jetë diçka që nuk duhet bër. Pra në radhë të parë ne promovojmë sigurisht të gjithë ata që po na ndjekin në këto momente, nëse ju nuk jeni mbi 18 vjeç, sigurisht nuk duhet të konsumoni alkool apo jo Joan, kjo është dhe rregulli numër 1 i të gjithëve. Megjithatë sot festojmë dhe meqense në tavolinën tonë festojmë dhe jemi të gjithë të rritur, një gotë për ta bërë gëzuar, sigurisht që e donim. Dhe kjo që kam unë këtu është një whisky sour, unë e kam shumë qef në fakt, Joani e di, unë përgjithsisht kur porosis diçka tek ai, rrotullojm diku tek zona e kokteleve. Është person që ka qef të provojë shije të ndryshme apo ka vetëm një kërkesë përgjithsisht? Fjodora, me sa kam vënë re, preferon koktejlet klasike, preferon old fashioned, Negroni dhe ka dëshirë për të provuar koktejle të reja, por gjithsesi bazës saj qëndron te koktejlet klasike. Unë edhe për vitrinë nuk dalet nga vetja unë. A din të shijojnë shqiptarët? Se edhe ajo besu se ka një ritual të vetë, mënyra se si ti e pi, me çfarë ta shoqërosh. Është diçka në vazhdimsi. Nuk mund të them se din të shijon 100%, por ne gjithmonë mundohemi t'ia shpjegojmë klientëve çfarë po pinë. Unë gjitha koktejlet që kam përgatitur, po do i shpjegoj një nga një dhe secila ka të veçantat e veta. Fillon me mua? Apo fillon me mua? Ashtu, ja me Fjodor. Me qenë se gjyra më e bukur, gjyra më e bukur që ka vet. Po, po. Fillojmë këtë koktejlin këtu. Atëherë, me qenë se është periudha e fund vitit dhe si që folim që janë tryeza të mëdha me shumë persona, ushime të boshme, sugjeroj që këtë ta nisim me një aperitiv. Ai koktejl është një Negroni, të cilën e kam modifikuar dhe e kam dhënë si një version për fund vit. Modifikimi që kam bërë ka lindur me një gin, të cilën unë e kam infuzuar me kanel, karafil dhe lule anis. A, lule anis, po, kjo është dhe kështin e bëtë fix. Gini ka qëndruar dhe 28 orë brënda me këto produkte dhe kam ashien e saj. Këmë aroma natyra. Unë e kam bashkuar me kampari, i cili është një bitter dhe je patë qështën aperitivit dhe një vermuth të kuqë. Bashkimi jep koktejlin klasik të gjithë e njohim, i cili është Negroni, një koktejl aperitiv, i cili e rrit më shumë oreksin dhe para një tryeze të madhe është një koktejl perfekt. Gati jam. Shumë mirë. Dhe shkojmë tek ky është koktejli i parë. Mbas aperitivit kush kam zgjedhur koktejlin e dytë, i cili unë kam shkruar Christmas Whisky Sour, kam zgjedhur një koktejl me whisky sepse ushimi tradicional dhe ushimi kryesor që ne kemi në këtë tryezë është mishi. Dhe ushimi mishit lidhet shumë mirë me proteinat e whiskit. Dhe është një koktejl i cili shkon shumë me këtë ushim. Dhe ky koktejl është bazuar në whisky, më pas kam shtuar një shurup, të cilin e kam realizuar vetë, dhe ky është i formuar nga kanel, karafil, lëkura portokalli, lëkura limoni dhe mjalt. Janë gjitha frutat e estinës dhe kanela e cila jepa të ngrohtësinë për këto netet e ftohta të dimrit. Dhe kështë një shije kështu pak të veçantë, aromatike, që shpoj dia se nga po më vinte. I kam shtuar lëngun e limonit për ta bërë sour. Por unë kisha me vrim po. Dhe shkuma sipër i cili realizohet në një agjent që quhet aquafaba. Pra, ti kotën si dhe njëve që mund t'i bëjmë në shpinë e këto, se këto dashka në të prekin magjike të ndër. Mund t'i shihoni, mund të më kontaktoni dhe mund t'ja... Pa tjetër, ne api recetën. Tani e kemi në YouTube në tani formulën të ndër, që ti... Nisa pa edhe, bëj një pytje, the, me që konsumëm mishin, për në rast një kur kemi një tavolin, se ka dhe tavolina peshku. Po. Rim ke vera bardha, po kemi një gjë tjetër. Patjetër vere bardh shkon dhe kë ushimi i peshkut, un kam zgjedhur më shumë koktejlet me gin. Një koktejl me gin, përshtatet shumë me këtë peshkun. Përshtatet shumë pra me shijen e peshkut. Mua pse më lekshu? Se të kemi lënë shkëtë. Shqeto mua. Për ty kam zgjedhur një whisky, të cilën e kam aromatizuar pak me një lëkurë portokalli për ta bërë me më shumë aromë. Dhe një gotë whisky është e pazëvendësueshme, mendoj. Çfarëdo koktejli do të them, një whisky për të shijuar atë aromën e produkteve të cilave është ndërtuar me vitrimi cili bëhet në fuqit e lisit, aroma që i jep, edhe ajo është e pazëvendësueshme. Pra, e nisim me Negronën, kalojmë ke Fjodore që ka një përbërje alkoholi dhe më pas vim tek whisky dhe vazhdojmë me whisky.
Apo kemi... Po hapme është një dëshirës. Edhe do hapme dërkono në sharon. Është një dëshirës. Është pas dëshirës. Nësa kokteli që kam vendosur këtu, kjo është një kokteli cilë në kam realizuar me produkte shqiptare. Kam... Që këma unë bëgat lartë? Jo, është dardë. A, dardë, po. Kam... Kjo është një nga veçantit e Joanit, në fakt që i bën me produkte 100% shqiptare, prodhuar këtu. Kam realizuar vetë një shurup tjetër, i cili është përsëri me kanel, me qese përshtatë dhe mestinën e dimrit dhe dardh. Kombinimi i tyre, kam realizuar këtë shurupin. E kam përdojnë dhe këtë koktejl dhe këtë konsiston në... Kam zhidhur një raki shqiptare, raki dardhe. Rakin e dardhe se kam kombinuar me këtë shurup, kam shtuar lëngun e limonit, dhe sipër kam vendosur ujë soda dhe lëng krembëri. Lëng krembëri ose lëng boronicë të fuqishme. Interesant. Duke qenë e thjeshtë për të bërë edhe në shtëpi, domethënë. Po, mund të bëj. Po, na mungon ky shurupi. Atë shurupin mund ta bësh, dha atë shurupin. Mund të realizosh edhe shurupin. Ky besoj që është pak më i lehtë me po. Kush nga këta është më i fortë? Po themi nga sasia e alkoolit që t'jep. Për sasinë e alkoolit është pothuajse e njëjtë të gjitha. Mendoj se si shihet më fort është Negroni. Ja, thjesht ashtu. Kur thash ta ndrën, tani të bëj një pyetje unë, që është një mit që thuhet shpesh, tani është mita është e vërtetë, dua të di, se më shik, je edhe për mjekësi e personi perfekt për të më thënë, vodka me pije energjike, të bën keq apo jo? E vërtetë. Ka qenë një i thuhet dikur që lokalet nuk ta japin të përzier, po deshe përzier vet. Kjo është një quhet familja e long drinks. Te long drinks ne kemi gjitha kombinimet, vodka me tonic, vodka Red Bull, vodka pije energjike. Vodka limon dhe vodka dhe pije energjike është një kombinim që përshtatet me njëra tjetrën dhe mendoj se sugjerohet. Pa nuk është diçka që bën. Jo, dua di arsyeja se ka qenë një periudhë që në Shqipëri e shërbenin bashkë, ta përzienin vet banakeret. Tani prej vitesh ta japin të ndarë. E bën për çështje tregtie që duhet të shesin dy produktet më vete, apo është vërtet kjo që nuk duhet hidhen bashkë dhe ti po desh e bëje vetë komentën? Jo, mendoj se është për çështje tregtie sepse deri sa të bëjnë të dyja nuk dëmton. Do të thotë që ti mund të hedhësh sa të duash. Në fakt, cilat janë, po themi, koktejlet që përdoren më shumë? Sa kam kuptuar unë, shqiptarët nuk para përdorin koktejle, po janë kryesisht long drinks. Pra këto pijet e gjata të themi, gin tonic, vodka sour, dhe më thënë gjërajt të cilat nuk janë të mamë koktejle në fejt. Kjo më shumë dozë edhe për qështje fluksi ose për qështje shpecije, kur rezervimet e fund vitit të arin shumë të mdha, pregatitja një koktejli kërkon kone vetë. Dhe për të ruajtur cilësinë dhe për të mos pasur klientë të shgënyër, më mi preferojnë lokalet që të shërbejnë long drinks, me ndërse është më shumë për ashtuje të shpecisë. Tike, ke në një signatur të ndën që e bën vetëm ti dhe që e kënë zjerë dhe po themi që gjithë po thuaj se është këtyre në trend dhe që baristët të kanë marrë dhe e përdorin? Unë mundohem vazhdimisht të nxjerr produkte të reja dhe momentalisht nuk është bërë një recetë që të quhet 100% e imja, por jam duke i testuar. Kam disa receta në plan të cilat unë i kam shërbyer te klientët dhe jam pëlqyer. Tani dallohet pak edhe nga aksenti, Joani është nga Korçë. Ta korçarët janë gjithë shumë talente, po në Korçë gjithë thonë një gotë raki, një qofte. Keni ndryshuar konceptin apo na duket ne na ka ngelur ne ky? Jo, nuk është e vërtetë, kanë ndryshuar, investimet janë të shumta dhe mendoj se edhe kuzhina dhe pjesa e pijeve është zhvilluar shumë. Është zhvilluar shumë. A ka atje bare, koktele ty vetë si të shohin shoqëria që ke zgjedhur dhe profesionin e bartender, pra baristit për të marrë përveç mjekësisë? Të ha ko, të impenjon më shumë se ç'duhet. Impenjimi në këtë fushë është i madh. Shpenzoj një kohë shumë të madhe të ditës në këtë fushë dhe mendoj se është diçka që ti nëse e ke pasion duhet ta ndjekësh. Nuk dua që të qëndroj diçka thjesht si fjalë ose kështu, dua që gjithmonë të përkushtohem dhe të jap rëndësinë e duhur, të mos e lë pas dore. Se po mendoja, kur dëshohen pas sa vite se sa njerëz që kanë parë barist kur u bëre mjek. Se do jetë bukur të marrin seriozisht. Jo, do thonë se kanë parë në filial lokal, do thonë çle ky. Doktorët përgjithësi e kanë qef alkoolin. Ça një doktor. Nuk mendoj se është e vërtetë. Kanë qef një shishe verë të mirë, një pra gjithmonë e shijojnë jetën. Nuk mendoj se është e vërtetë kjo, sepse pija, ti mund të jesh një pije dashës dhe mund ta vlerësosh atë që duke pi. Nuk mendoj se ti duhet gjithmonë të tekalosh normën e pijes. Mjekët gjithmonë e thonë që një gotë verë është e sugjeruar. Dhe masat e alkoolit, do më thënë, një sasi të reduktuar, kanë dhe rezultate shumë promovuese në shëndet. Kjo është një fakt i vërtet.
E ti për shumë që merresh dhe me mjekësi dhe i bën këto formulat magjike kështu të shurupeve. Ti jemi të qartë njëherë që këto shishkat këtu pothuajse nuk kanë fare alkool, këto janë kanell, mjalt, janë pra infuzione. Si i mendon këto formula që të vinë në mendje dhe përpiqesh të krijosh që ti bësh pjesë të kokteleve të tua? Pjesa e parë është fantazia. Gjithmonë fantazinë e shfrytëzoj dhe i provoj duke bërë bashkime, shofe edhe kombinimet e shijeve, gjithashtu edhe lexoj vazhdimisht. Ka libra të caktuar për këtë fushë, unë i lexoj, i zbatoj dhe i shoh që del diçka. Pra me provë empirike e provon. Po doli, mirë, po s'doli kështu. Meri, tu prish. Patjetër ka edhe prova të cilat janë të dështuara. Po thjesht më pëlqeu fakti që të gjitha ka vendosur kanell. Edhe kanella në fakt tani në dimë rit, po rit shumë qarkullorit qarkullin e gjakut, po mëson cilësinë dhe ndihmon shumë. Kështu që minimalisht i bën që të ndihen më të çlodhur nga dita. Edhe rrit imunitet. Përveç të aromës shumë të mirë që përhapet dhe që edhe në verë të ngrohtë po të bëhet. Nga simbolet e 2023-shit kanella. Të na thuash këtë. Ka guzhinier molekular. Unë për vetë kam lexuar dokumentar për këtë, janë persona të cilët kanë 5-6 restorante në botë dhe këta duhet të rezervosh një vit përpara. Nuk e di, ka barist molekular? Pa tjetër që ka, në Shqipëri mendoj se nuk është kaq shumë e zhvilluar kjo fush, por në botë po. Ti vetë e synon në të ardhmen pse jo? Duke qenë se edhe mjekësia ndihmon shumë këtë pjesë. Pa tjetër pse jo. Do edhe unë të kisha një stil timin, të kisha një identitet në këtë fush edhe të njihesha për produktet e mia, pa tjetër. Për lokalet e vjerësojnë këtë? Se të zgjidhje mes mjekësisë dhe të qenit baris, këtë në zgjidhje o janë? Po, sigurisht mjekësinë, unë e kam thënë që në fillim që këtë do ishte pjesa e pasionit, dhe profesion dhe pasion janë dy gjërat të ndryshme. Si profesion, sigurisht mjekësinë, dërsa për pasion, mendoj se gjithmonë duhet, gjithdo person duhet të ketë një pasion të vetin, cilin dhe argëtohet dhe ka një profesion si ta them, bazë dhe lezetshëm. A kjo është ajo që ndihmon për të një barist i mirë, që ti të kesh një profesion tjetër dhe të impenjohesh në këtë gjë thjesht sepse ke dëshirë, apo duhet të jesh 100% i fokusuar këtu? Nuk, kjo varet pastaj, është diçka individuale, secili zgjedh të veten e tij, domethënë, po. Mirë, keni ndonjë, doni një recetë për koktejle për festat? Sugjerime kemi pa fund. Sugjerime kemi pa fund, të falenderoj në fakt, Joan, që na solle këtë atmosferë këtu kaq të këndshme me ne. Nuk e di nëse ke dëshirë të rish të dëgjosh pjesën e tretë të horoskopin, apo ke qeve, pas ka me qef meri, kështu që... është binjak, se e pyta që për para, është binjak. Pa edhe kjo dizim i profesionit... Mundësia që të ketë dy mënyra prodhimi, ishte shumë interesante. Në fakt, edhe pse... Duhet ke qenë shumë i mirë me kimin që ka zgjedhur, edhe mjekësinë dhe pjesën e... Është bashkimi në përgjithësi. Megjithatë, mëse kufizo veten, profesionin që do të jetë, do të ketë bazën, pasionin, atë të mbaj. Do më thë, nuk ka rëndësi fare emërtimi. Çfarë ke pasion, ti jesh i sigurt që kur e kthehet në profesion, e bën jetën tonë më të mirë. Sepse në gjatë punës, ose më saktë në punë, ne harxhojmë kohën tonë më të mirë. Kështu që nuk mund të jetë thjesht punë, do të jetë pasion që të dhe shpërmula me sukseshma. Mirë, ne do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi me pjesën e tretë dhe është pikërisht horoskopi që do të sjellë atmosferë magjike të krishtlindjeve. Në fakt horoskop si për javën e fundit të vitit. Dhe pak për janar, do të thosh. Rikthehemi pas pak. 30. Rikthehemi pas pak.